Nazarko. Kishte një ndërhyrje për rasin Osman. Jo, vëllai, ndërhyrje po mesme të gjatë, domethënë se me që bëra ato diferencimet. Dakor. Spari që midis PD-s, Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe LDK-s tashmë po thellohet ndarja, kjo duket qartë edhe në replikat e dy bashkëbiseduesve tanë. Dhe domethënë ajo është thjesht një provë e asaj që unë e kam krijuar si bindje që PD-ja e sotme e Zotit Basha jo thjesht ndryshon në raport me Partinë Socialiste të Zotit Rama, por ka ndryshuar edhe në raport me PD-n e Zotit Berisha. Unë jam plotësisht dakord me atë që tha Zoti Çollaku që Zoti Rama në marrëdhënie me Kosovën e ka privilegjuar deri diku Partinë Demokratike të Kosovës dhe Zotin Thaçi si bashkëbisedues të privilegjuar. Ka sunuar këdo për veshti. Eksakt. Jo, jo këdo, ai ka pat një moment në cilin Zotin Kurti e ka quajtur si bashkëbiseduesin më intelektual të mundshëm Kosovë etj etj. Dhe pastaj Zoti Kurti certifikata doktoraturës janë gjë tjetër, por raportet kryeministë kryeministë kanë pas shumë delikate. Po, po, kjo është vërtet, por të mbajmë tek ajo që tha Zoti Çollaku. Pra jemi përballë një ndryshimi të madh, të rëndësishëm që Partia Demokratike tërhiqet nga qasja e pashme Zoti Berisha për marrëdhëniet privilegjuara me LDK dhe preferon partner të tjerë. Qasja sipas të cilit shkos në 2009 Zoti Berisha ka nënshkruar memorandum bashkëpunimi me atë doja të thoja. Po jo, po pra, eksakt, këtë doja t'i thoja Zoti Çollaku që PD-ja është përfshirë. Po Çollaku, jo vetëm e ka nënshkruar. Mund të thoni opinionin tuaj, por nuk mund ma vini mua në gojë. Unë thash të kundërtën e kësaj gjë. Prit. Unë thash absolutisht kundërtën. LDK është partia jon si motor. Okej, dakor. Është partner Partitë Popullore Evropiane. Unë konstatova ndershëm dhe pa hipokrizi politike. Eksakt, jo, ndershmëria jote është e jotja. Ndodhi, të lutem, ndodhi një krizë. Dhe në rast se ju nuk e shihni këtë krizë, nuk jemi të ndershëm para publikut. Okej, tani. Ndodhi një krizë. Krizën e shkaktoi ndikimi i presidentit Thaçi në LDK dhe presioni dërguar në Grenell në raport me reciprocitetin. Një pjesë e LDK-s e pranoi, një pjesë e LDK-s e kundërshtoi. Dëgjoj. Dhe po shikoni intervistën e fundit të Zotit Mustafa, të Zotit Peka, një javë më parë, edhe Zotit Mustafa sot, pranoi se pranimi i mini Schengenit nga LDK në marveshje ishte një gabim dhe duhet të tërhiqemi. Pra nuk ka asnjë ndarje në këtë rast. Ne nuk shkojmë drejt ansive dhe misive personale. Në qëndrime, PD-ja ka qenë qartë kundra ndrimit teritoreve, kundra mini Schengenit dhe kundra vasalitetit ndaj Serbisë. Shiko, hapësira jonë publike ka goxha vend për qëndrimet e partive dhe ju e zini në një mënyrë ose në një tjetër e zini hapësirën tuaj. Tashti un do të jap një lexim të ngjarjeve, edhe si duket. Vetëm mos më refero fjalës. Jo, jo, një minutë. Të lutem kaq. Një minutë. Shiko, nëse ti nuk e kupton që me këtë qëndrim që po mban ti po ndërhyn zhvillimet në LDK, atëherë kjo është shumë e qartë. Ti po mban qëndrim në zhvillimet në LDK ti po privilegjon anën e Zojës Osmani, kjo duket qartë. A është ky qëndrimi i personal? A është i PD-s? Kjo është, nuk e di, domosë nuk e kam dëgjuar Zotin Basha stasin qëndrim. Të garantoj në çdo rast mua LDK më dhimbset më shumë se çdo dhimbse ti. Perfekt. Tani dhimbja është me sentiment, nuk është analizë politike, nuk është qëndrim politik. Tani konstatimi i faktit, LDK-ja nuk është bërë për të dhimbur, mendoj unë. Eksakt. Tani shkojmë te pikpam. Prap, është ndryshim në raport me qëndrimet e mbashme të Zotit Berisha, i cili e privilegjon të LDK-n dhe AK-n. Zonja Lama, për thënë të drejtën,